Qendra Tyrili në Lillehammer të Norvegjisë, me ndërmjetësimin e Norwegian Aid the Door në Norvegji, kanë sjellë në Shkoder por dhe dy qytete të tjera të vendit pajisje dhe ndihma të ndryshme në veshmbathje për fëmijët në nevojë. Tyrili Center është një qendër riabilitimi për narkomanë, të cilët duan të riintegrohen në shoqëri, ndërkohë që kontakti me OJF the Door në Shkoder ka qenë përmes Betina Lamglozhiun, një futbolliste e ekipit kombëtar për femra si dhe skuadrës së Oslos në Super League Stabæk. Në vizitën e parë në Shqipëri dhe në Shkoder, Ani mbeti shumë e impresionuar nga mikpritja dhe bukuritë natyrore. Ndaj në vizitën e radhës mendoi të sjellë me vete dhe miqtë e qendrës, të cilët fal dashamirësisë së banorëve në Lillehammer, mblodhën para për të mbler uniforma dhe pajisje sportive për ekipet e dhëdor për vajza dhe djem. Pikërisht pas një udhëtimi treditor, këto pajisje u sollën në destinacionin e tyre në Shkoder, pranë shkollës 9-vjeçare Azem Hajdari. Uniformat e plota shoqëroheshin dhe me topa futbolli, pajisje mbrojtëse për stërvitje, doreza për portierët e gjithçka që i duhet një futbollisti në aktivitetin e tij sportiv. Gjatë stërvitjes së ekipit të vajzave, të drejtuara nga trajneri Fatmira Xhani dhe ndihmës trajnera Ava Xhani, Betina shprehu kënaqësinë e saj personale, por dhe në emër të grupit të miqve të saj, që bën të mundur pikërisht sjelljen e këtyre pajisjeve. Pas fëmijëve të ekipeve të djembe dhe të vajzave të dhëdor, të cilët janë bërë pjesë e shumë turneve jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Kupën e Norvegjisë, destinacioni i radhës ishte shtëpia e fëmijës 6 deri në 14 vjeç në Shkoder. Edhe për këta fëmijë ishin sjellë veshmbathje, lodra dhe pajisje të tjera të nevojshme, të cilat do shpërndahen nga drejtuesit e këtyre dy institucioneve. Ekipi dhëdor, Albania për femra, i cili nga dita e sotme do të ketë një uniform prej profesionistesh, mori pjesë në turneun e parë futbollistik për femrat që organizua pak ditë më parë nga Federata Shqiptare e Futbollit. Megjithëse në një moshë të re, ky ekip i federuar do të jetë pjesë e të gjitha aktiviteteve futbollistike që do të organizohen dhe nga FSHF për femrat, duke forcuar kështu një traditë të re në vendin tonë. Dhe Shkodra jep kontributin e saj. Ndërkohë, tre ekipet e djemve dhe dorë në mosha të ndryshme deri në 14 vjeç janë formuar në kujdesin e organizatës në bashkëpunim me stafin e shkollës 9-vjeçare Azem Hajdari në lagjën Guerrilla në periferi të qytetit. Ky ekip u formua për t'u përgjigjur nevojës për të luajtur futboll për fëmijët, të cilët vijnë nga familje me të ardhurat të pakta financiare. Trajneri i ekipit të djemve është Agim Bashi, një ish sportist dhe mësues i edukimit fizik, i dalë në pension në shkollën e fjalë. Për të dytin vit me radhë, ekipi renditet në vendin e dytë në ligën amatore, ndërkohë që një pjesë e tyre kanë marrë pjesë në turneun ndërkombëtar të futbollit për fëmijë, Kupa Norvegjisë.